Urdhëroni, përshëndetje. Pak zërin e televizorit, pak zërin e televizorit, po nëse ju e dini më mirë. Jo, s'jam fare në televizion, jo, s'jam në televizion. Ke dal në natyrë, në teren. Tani kemi bënë në bagëtive dhe i rregullojmë. E di shumë mirë. Në teren, në koha e mirë u kënaqem. Shumë shumë mirë. Më thuaj. Tani temën e mësova. Po. Po si i quhet, shtet apo qytet, se këtë kuptoj dot unë. Po Vatikani është qytet shtet. Mikroshtet, le të themi ose. Nuk është se do ketë kufi, dhe Vatikani, nuk është se ka kufi kështu aq fizike të rëtjere, po është mënyre e funksionime, që do quhet e tilë, po. Mirë, unë vinë nga një prejardhe e bekashianës, së gjithi tim kam e kamin, e ka patur gjithi, po gjithi dori partizan dhe la me kamin, dhe sot e gjithi dhe me kamin tonë është në Lipohofë, të Gjirokastrës. Po. Po ne jetojmë gjithë. Kjo sënja e Edi Ramës mua më shëmëllën pak me atë sënjën e një para 2-3 vjetës, a 4 vjetës nuk e di, e sënja saj ministrës të bujqësisë për atë akademinë e barinëve, e qobanëve, të barinëve. Me vëtë më njënë mua kjo. Po pëse të njënë me këta? Kjo, qëfar krasimi bënë? Urdo? Qëfar krasimi bënë që të duken të njëta? Kjo është demagogi, është një saqetem, është një saqetem për të hequr vëmendjen e këtyre pensionistëve. Bëra një llogari se sa lekë do të takojnë me pensionin 350, më takojnë gati 700 lekë të vjetra. Jo nuk e di dot të kafen me 700 lekë. Dhe këta janë thjesht demagogjira. Aty popull nuk ka nevojë për limozhën të asnjë lloj feje. Qoftë jonullat ose grek, që na i poftisën këtu kur që poftisi që ma se gjenë vëndvari, kjo që më lënë me i demagogi që ki popull vetëm të di të falet dhe të ri dhe pabuk, po ki popull duhet të ngrijet andi, ki popull duhet të ngrijet, pensionistët në ratë të parë duhet të revoltojnë dhe fundit, pensionistët ata që janë mi moshën 80 vjetë dhe të bine i greburie, se ne jemi dje kemi dalë në pension, po do t'i mërsetim dhe do të duhet mi dhe në grevën e urisë, po grevurie, zotri, iki lumi i kësaj qoqërie, burdo. Po, 80 vjetë shtat grevurie, tani, 80 vjetë grevurie nuk durojnë dot, të partën në i mënyrë tjetër. Pensionisi në praktë të vdekje sëshmo, që gjeti se vdikji dhe 6 muaj më përbara, që janë këto turve, më kishë turve i më i mazë i do ki, si qati dhijet dhe i si krije, që janë këtë domë? Se e këtë alëgjë, më këtë në sënje pa përgjëjësimo, e këtë në shdo të zotës, po në ne kur pas kemi ka që e lekë, që të bëjnë qitetë shtetë. Po po do këtë nesër do kërkoj dhe fea shkotrane, si që e një katolikët, nesër do kërkoj janë ulatë oqë, jo varezat, që ka bënë në kërqire në këtë domë, do kërkoj të angulli këtu në mes të Gjirokastrës. Mirë. Faleminderit. Të jam buta, lëgjama. Faleminderit, përshëndes për telefonatën.